Dhe nga tjetër unë u bëj thirrje të gjithëve. Mos ta harrojnë se këtë luftë po e bën dhe këtë luftë po e fiton dhe këtë luftë mund dhe do ta fitoj vetëm kjo shumicë qeverisë. Harroni! Harroni se me ata të tjerët do të vazhdojnë gjërat siç po vazhdojnë në dy afrontet. Harroni se me ata të tjerët rindërtimi do të kryhet ashtu siç po e kryejmë dhe ta kryejmë ne deri në fund. Harroni se me ata të tjerët vaksinimi do të kryhet siç po e kryejmë dhe ta kryejmë ne deri në fund. Dhe harroni se Shqipëria që ne po ndërtojmë me shumë mund, me shumë punë, jo gjithmonë duke arritur të ngjitemi aq shpejt sa duam, herëherë dhe duke urzuar, nga njëherë dhe duke gabuar, mund të ndërtohet nga një tjetër forcë. Nuk ka forca tjera këtu që mund të bëjnë Shqipërinë të ardhmen tonë përveç se bashkimi i të gjithë shqiptarve që besojnë tek puna, jo tek llafet, që besojnë tek mundi, jo tek rruga e shkurtër. Nuk ka asnjë shans tjetër. Çdo gjë tjetër është e provuar. Çdo gjë tjetër është përsëritur aq shumë herë në histori, edhe në historinë e afërt, sa të kujton atë shprehjen e popullit. Të përsërisësh të njëjtën gjë dhe të besosh se mund të kesh një rezultat tjetër, do të thotë ti je budolla. Nuk mundet. E në ndërkohë, sot ne jemi në kushtet kur mund themi me plot gojë që mund ta bëjmë Shqipërinë kampionet Ballkanit në turizëm. Mund ta bëjmë Shqipërinë kampionet Ballkanit në agroturizëm. Mund ta bëjmë Shqipërinë kampionet Ballkanit për përfshirjen masive të fëmijëve të sotëm, të vajzave të djemve që nesër do të marrin dorë fatet e këtij vendi në botën e teknologjisë së lartë, në botën digitale.